Do të kalujmë tani tek një tjetër lajmi zjeruar, ku duket se emisari speciali Francës për Balkanin përëndimor, ne Trokaz, ka shvilluar një takime e ministrin e punve të jashme të Serbis, i Vica Dacic, ku kanë diskutuar për rjevjen e tensioneve midis Kosovës dhe Serbis. Si dhe për procesin e dialogut për normalizimin e mardënjeve në ndërmjetësimin e bashkimit e Europian. Në një takim në NMP e Serbisë, pas takimit u se diplomati francez ka theksuar se kur bëhet fjalë për pjesën veriore të Kosovës, do me shumë i serbë, qëllimi kryesor duhet të jetë stabilizimi i situatës dhe normalizimi i marrëdhënieve dhe ka përsëritur mbështetjen e Francës për procesin e integrimit evropian të Serbisë dhe të Serbis rajonit me situatën e tensionuar në veriun e Kosovës, shefi diplomacisë Serbes, i diplomacisë serbe si pas njoftimit të Ministrisë e Punëve të Jashtme të Serbisë, ka thënë se prioriteti i palëve duhet të jetë deeskalimi i situatës dhe zbatimi i marrëveshjes bazë në Bruksel pra në 27 shkurt dhe aneksi implementimit të Ohrit në 18 mars, përfshirë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Praza so ka emëruar diplomatin Trokas të dërguarit përsa që për rajonin e Balkanit përëndimor, të kësa emërimi të jeshtë përfshirë jeshtuar e fratës në rajon, përfshirë procesin e dialogut për normalizimin e mërëzënjive në dërmjetë Kosovës e Sërbis në sfondin e zjerimit të bëhesë.